Kryeministri Rama nuk ndihet optimist se Shqipëria do të arrijë të marrë një vendim pozitiv për çeljen e negociatave me Bashkimin Evropian. Në një artikull gazeta irlandeze The Irish Times, citon kryeministrin duke thënë se ndihet optimist për të ardhmen e vendit, por jo për atë që do të ndodhë javën e ardhshme në Këshillin Evropian. A jam optimist? Jo. Nuk ka shumë për të qenë optimist me atë që po ndodh sot në Evropë. Unë jam optimist për të ardhmen e Shqipërisë, por jo për atë që do të ndodhë javën e ardhshme. Ne jemi dëm kolateral, kur ka bomba diku dhe një kopësht goditit, ne jemi kopshti. Kryeministri vëren se vendi nuk po kërkon të bëhet antari BE-s që javën e ardhshme, sipas tij Shqipëria është një dëm kolateral i problemeve të brendshme në BE. Ne nuk po kërkojmë të jemi antar të BE-s javën tjetër. Ne e dim se nuk mund ta bëjmë atë pa një gjykatë kushtetuese. Ne po kërkojmë të fillojmë bisedimet e pranimit që mund të vazhdojnë mbas 10 vjet. Pra atëherë na gjykoni. Pas 10 vitesh do të jetë një vend tjetër dhe do të kemi një shtet që funksionon krejtësisht ndryshe. Ndryshe nga kryeministri, lideri i Partisë Demokratike Lul Zimbasha shprehet për gazetën irlandeze se ka ende shpresë se Unioni do të japë një vendim pozitiv për Shqipërinë më 18 tetor. Shqipëria është ndoshta vendi i parë në historinë moderne pa një gjykatë të lartë, pa një gjykatë kushtetuese, pa një prokuror të përgjithshëm, me një parlament me vende të paplotësuara dhe një kryeministër që qeveris me dekrete, pa asnjë limit institucional për pushtetin e tij. Sipas gazetës irlandeze, Maqedonia e Veriut ka më shumë mundësi të siguroj dritën jeshile më 18 tetor.